18 vjetë më parë, në një 21 janar të acartë, unda nga jeta presidenti i parë i shtetit të Kosovës dhe lideri i lëvizjes paqësore për Liri, Ibrahim Rugova. Ai, si çdo vit, u përkujtua dhe u nderua edhe këtë të diel. Të parët që bën homazhe e nderime ishin drejtuesit e LDK-s, parti kjo që Rugova e themeloi dhe udhëhoqi për shumë vite. Kreu i LDK-s Lumir Abdixhiku tha se presidenti Rugova ishte lideri i lëvizjes më të madhe shqiptare për Liri. Sot përkujtojmë presidentin historik të Republikës së Kosovës, presidentin Ibrahim Rugova, atin themeltar dhe arkitektin e pavarësisë së vendit tonë, njeriu i cili ja kushtoi çdo ditë të jetës së tij lirisë dhe pavarësisë së vendit dhe punoi në radhë të parë bashkë me popullin e Kosovës e në radhë të dytë bashkë me aleatët tonë në mënyrë që sot ta gëzojmë këtë të vërtet pas shumë e shumë sakrificash të popullit tonë. E kujtojmë për rolin dhe kontributin në ndërkombëtarizimin e çështjes së Kosovës dhe në kombëtarizimin e rezistencës civile. Si shkrimtar shqiptar dhe si kritik letrar, presidenti historik Ibrahim Rugova e kupton të si rrau kusht tjetër ndërlidhjen e përfaqësimit politik me kulturën popullore. Drejtuesit e LDK-s pas homazheve vizituan familjen e Rugovës, ndërsa gjatë ditës do ta promovojnë librin Pushteti dhe intelektualët, botuar nga Fondacioni Ibrahim Rugova. Nderime për figurën e politikanit dhe intelektualit të shquar të Kosovës bën edhe liderët shtetëror, presidenti Avios Osmani dhe kryeministri Albin Kurti. Ai ishte pres nacional i lëvizjes më të madhe shqiptare për liri, për pavarësi, për demokraci, i lidhjes demokratike të Kosovës. Ishte pres i popullit të Kosovës në përpjekjen sublime për shtetë e pavarësi, e përmësoj këtë shtetë në përmbajtje dhe në formë, dhe krijoj unitet nacional, krijoj mbështetje ndërkombëtare në këtë rrëfim historik të shqiptarëve të Kosovës dhe popullit të Kosovës. Pas homazheve, presidentja do të marrë pjesë dhe do të mbajë fjalimin në Akademinë Përkujtimore në 18 vjetorin e vdekjes së presidentit historik Ibrahim Rugova, që do të mbahet në qytetin e Gjilanit. Rugova, shkrimtar dhe kritik letrar i shëndëruar në politikan gjatë viteve 80, ishte një nga themeluesit dhe drejtuesi i parë i lëvizjeve paqësore për lirinë e Kosovës. Ai u vë në krye të lidhjes demokratike të Kosovës në 1989 dhe drejtoi atë edhe si lëvizje gjatë viteve 90, por edhe si parti politike pas luftës. Rugova ishte presidenti i Republikës së Kosovës dhe në kohën e institucioneve paralele para luftës, por edhe po ashtu u zgjodh presidenti i parë pas kësaj lufte. Ai ndroi jetë më 21 janar 2006, pas diagnostikimit me kancer.